Në këtë skenë të nxehtë në shtëpinë e Big Brother, tensionet midis Ilnisë dhe Erjolës kulmojnë me një shkëmbim fjalësh të ashpra dhe ofenduese. Pas akuzave të rrepta, Ilnisa vendos të ofendojë Erjolën duke e quajtur hipokrite dhe ignorante. Ky koment i ashpër përhap tensionet dhe përkeqëson më tej marrëdhënien mes tyre. Erjola, e ndjerë nga fjalët ofenduese të Ilnisë, përjeton një rritje të ndjenjave të saj dhe tregon dëshirën për të kundërpërgjigjur me forcë. Megjithatë, edhe pse tenton të godasë Ilnisën, ndjenja e saj e trazuar e bën të vështirë për të ndaluar këtë impuls. Ilnisa, duke vazhduar me sulmet, i thot Erjolës se ajo është budale dhe e akuzon për mungesë inteligjence. Kjo deklaratë e ashpër përbën një goditje serioze ndaj vetëdijes së Erjolës dhe shkakton më shumë tension në shtëpinë e Big Brother. Kjo konfrontim intensifikohet dhe përthit vëmendjen e publikut, duke nxitur shpresa dhe pritje për të parë se si do të zhvillohet më tej kjo marrëdhënie e tensionuar. Me shpërthimet e ndjenjave dhe akuzat e forta, ky konflikt ka potencialin për të shkaktuar ndryshime të mëdha në dinamikën e shtëpisë së Big Brother, duke krijuar një narrativ të pasigurt dhe intriguese për shikuesit.